Falem derit Zotinën Kryetar, Zotinën Ruzi, Shkelqesi Ministri i Mençëm, kam diçka direkte me juve. Unë du t'ju përgëzoj që nuk hodhët lëndë e lëmuze luftarake apo gaz lotësielës në protestën opozitës, por kështu si që heqë këtë rybin unë dorë, duhet t'i heqë një gardin që ke rrethuar parlamentin. Oke, e ke rrethuar për arsye sigurie, po ja ku po të garantoj, kush do qoftë opozita parlamentare, apo edhe ajo që ka zjedhur tjetë tek selia e saj, nuk do të ketë në asnjë moment goditje ndaj institucioneve të shtetit. Konstatoj, kam konstatuar dhe kam parë që jo segmente që drejtohen nga ju, po ndoshta jashtë filtrit tuaj, ju kanë shpëtuar dhe janë futur brenda opozitës të kolegëve tan, jo parlamentar, dhe kanë konsideruar sikur demokratët të hedhin shashkat. Demokratët nuk hedhin shashkat, të hedhin vetëm një gjë. Votën e lirë, votën e lirë dhe vetëm votën e lirë. Sot jemi në një ditë që përsëri ka një këshillim për rekomandim pozitiv për të marrë në negociatat. Pyetja është për kryeministrin, i cili përsëri mungon, përsëri vjen këtu dhe të na realizoj ato që unë i kam quajtur sarkazma. Okej, kryeministri do t'i them, dil bëj Edi Rama testin e drogës. Kujtim Gjuzi ka dhuruar gjak këtu dhe ja ku është dokumenti i ardhur nga shëndetësia shqiptare që mëfton për sëri të dhuroj gjak njërë në 6 muaj. Po, do të bëj. Gjdo 6 muaj do dhuroj. Dhe këtë faturën financiare që është këtu do të paguaj vetë nga parat që marim si pasojt që janë deputet në parlamentin në Republikës së Shqipërisë. Tash do të përqendrohem pak tek rrugët që tha kryeministri, i kanë bërë, i kishte bërë gjithë ato rrugë. Në fakt, po të shkosh këtu në Elbasan, i bie që do të futesh te segmenti gati për aksident. Parmbrëmisha në orët e vona të natës kur po kthehesha nga punët që kemi që na ngarkon kushtetuta, nenin numër 1 i saj, ishim gati për aksident. Megjithëse ishim në të gjithë respektin e rregullave të qarkullimit rrugor. Pyetja është, pse nuk bën 4 kilometër autostradë, Shkëlqesi, kryeministër Edi Rama, pse nuk bën? Pse vetëm kur ka tenderim, pas 3 seancave, kjo është e 4-a, jeni në parlament, për të marrë PPP-t, për të marrë koçensionet, u folë për të shëndetësin, po, për 100 milion euro, që firma oligarke, që vinë me background nga familje vrasëse, gjatë diktaturës derin ditë të sotme, marin parat e shqiptarve, shqetësim i jashtëzakonshëm. Si mundet të shkojmë drejt BE-s, në fakt ne jemi më europianë se europianët, si mundet të shkojmë kur në burgun e Fushkrujës, në zonën elektorale që unë përfaqësoj, në prefekturën Durrës Kruj, ka mbi popullim me mbi 20% të njerëzve. Si mundet? Si mundet që të burgosur atje për krimet që kanë bërë, për fajet që kanë bërë, të dënuar nga gjykatat shqiptare të cilat në këto moment të rezultojnë të super korruptuara, jo gjyqtarë të veçantë, se gjyqtarë të veçantë ka të ndershëm. Si ka mundësi që hynë institucionin atje dhe të thonë, nuk kanë bërë asë një faj, vetëm se isha me i grup njerëzë që këshin pas aty kanabis, ose vinin era kanabis, ose po të mosin aty kanabis, të mbjell nga qeveria që kanë ndruar 2 ministra pikërisht për kanabisin. Si ka mundësi që këta njerëz dënohen atje dhe askujt si shkon mendje që edhe ata janë qytetarë dhe duhet që ti vizitojmë, ti shohim, ti rishohim. Si mund të shkojmë në Europë kështu? Kur Europa i ka ligjet të konsoliduara, i dënon njerëzit mbi bazën e saj që kanë bërë, ka shkallën më të lartë të avokatisë, si do shkojmë kështu? Si do shkojmë kështu dhe si mund të shkojmë në zgjedhje kur kemi një pjesë të opozitës jo parlamentare, po më të madhen administrative, theksoj, 15 bashki i ka partia demokratike, 9 i ka LSI, bën 24, 3 i kanë çamët që i ka bërë diversion kryeministri dhe i ka coptuar në dysh, me diversion dhe shkojmë. Unë mendoj që nuk do shkojmë në këtë formë.
Unë mendoj, përfitoj nga rasti që është sekretari i përgjithshëm këtu zoti Ballat, i tham, le të ulemi në tryezë të përbashkët edhe me partitë që janë jashtë parlamentit, edhe me partitë parlamentare. Të rishikojmë ditën e zgjedhjes që është vendosur për mua nga një president në ilegjitimitet, sepse nuk ka funksionuar zoti Balla gjykata kushtetuese, sepse po tishte, ti jesh i sigurt që presidenti duhet liroj vendin. Meqense nuk dëgjon për dhënë dorëheqjen, po bën vizita vakanca shtashti diku me dikë që thot un jam edhe me certifikat të drejtësisë se jam jurist, jam kështu. Do ishte mirë që çdo njeri që pretendon që ka arsimin e lartë, siç e paraqitën këtë dokumentin sot, gëzoj shëndet plot, na sjelli dokumentin që ka mbaruar arsimin e lartë në Hag, në Londër, në Washington, në Rusi, ku do jetë këtë mërë, s'ka asilë, në Kinë, nuk ka asilë problemi, po ta sjelli dokumentin. Si ka mundësi që bën bashk edhe dalin? A e kuptoni, zoti Balla, se ju keni në këto moment një përgjegjësi, se jeni sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, partia më e madhe që administron vendin këto moment. Unë ju kundërshtoj për 24 mandate, po 50 janë tuaja. Pra, kështu të shkojmë, do kacafytemi, zoti Balla. Unë mendoj që ne të dy s'duhet kacafytemi. Se po kacafytemi ne të dy, do bi radhë të vi kryeministri. Ai është më i gjatë dhe ka dorën gjatë dhe basketbollistë, na qitë punë. Atëherë, duke arë në përfundim të fjales time, ju them kolegëve të mi të opozitës, që mos e mërzit më zoti Valteri, ke gjujtë në parlament edhe ti me pushku. Shpia jote, ka gjujtë këtu në parlament. Dhe gjujtë prape? Ta shimë, mos e gjujtë kryeministrin, këllaj. Êshtë e thjesht me gjujtë kryeministrin. Po bol është gjakos kjo vend këtu me plumat që ka marë lideri jotë, i imi dhe gjithë shqiptarve, a i quhet Azem Ajdari. Leta paqtojmë vendin, leta paqtojmë vendin, edhe për mës dhëni zgjakut tonë, mos harxojmë më boll me gjakim, 75 vite, diktatur, demokratur, ta analojmë këtë, e kemi mundësin, zoti Balla, e kemi mundësin, ftesa është e sinqert, jo vetëm miqësore, po shumë, shumë e sinqert. Faleminderit zoti Murizis, edhe ju jeni një familje gjakume, si ballistë tash, se s'mundi le ballistët pa përmen këtu. Faleminderit.